Bollaj them ç'a the për atë, s'e dëgjoj. Bazar me bomir. Ç'a se nuk e di. Po bazar me bomir. Si nuk e dëgjoj. Po fat bezis. Nu e lumul, hai. Shumë e kapi, abitai. Po. Ce do să facem? Ce stai? Ti e ngrat. Ce ca shumë. Dëgjoni. Form ishte, form ishte në artës. Form. Po vetë shtatë. Po më zë. Form ishte në artës. Po si ishte proska. Mos e bëj atë. Po te kjo lojë që pra me nisi. Më thot ata. Mos pa kujto prap. Sa pa kujto edhe prap. Unë kisha superu. Ama, zubi ma bërë. Hajmë se puna, da, të ka përdo me kalë kërdiska. Po e kracionë, e kracionë, më e gjimë më dhe këndi përdo. A më të sotë temë, se si mbaj do të gjirat brënda, se kjo më plasë, më është i maj gjirat brënda. Tu e, tu e, ha, ha, se s'flet në i her i her që flet. Po, një herë flasë, më. Po flasë i fërë? Jo, nuk flet harë. Po, bravo. A, më kapë në vesë, edhe më thotë, nuk e di me kishim pjetë, më thotë. Me lisin, kërë. Me lisin? Dhe kjo është pozitive, kupton? Kjo është pozitive. Unë nuk e nuk e kur ju prit veç pak. Qir nigo veç. Mos ka frikë ndaj. Mos flas i fare për njeriu tjetër, po është pozitive, ose flas fare. Unë menova for real që ky e bën primin. Edhe unë pa sy edhe ishte shumë keq edhe kur i thash, ja ka thonë. Kur i thash unë nuk i thash më me këtë tip e bëjshë çacën. Po i thash wow. Unë për shembull kur e kini puni me me vesën apo po une nuk bëj lojna këto, apo dhe nuk është që i thamë une... Edhe njëri, njëri... Po përse Gabri që u prekja për Donaldin, për një sënë që u prekja për Meroza. Njëri që e ka... Po të atës do të bërë sa të meret si kësho. Po s'ka frikë se mos më meret si... Pjesa pjesë që kjo po aktor, unë se kam frikë fare, dhe unë pra me e bëj. Edhe unë menoj që... Që jam i sigur që i përshinja vetë jo. Po na e diskutuam. Ne e diskutuam, edhe unë mendova ta fatikisht. Apo den. Pero ky thot që nga gjykatia nuk ka atë lidhje, s'ke lidhje ti të bësh ashtu. Po, ajo ti të çka? Domethënë që ai do të marrë keq.